Bangladeshis që luhet ditën e premte të kombëtarëve shqiptarë të futbollit ndaj Moldavis, ku mjafton pra një barazim në dy ndeshjet e fundit, por në këtë ndeshje ndaj Moldavis, tashmë janë përgatitjet e fundit të kombëtarës. Kolegu ynë Ernest Koçi ndodhet pranë ekipit tonë kombëtar, ku zhvillohen edhe stërvitjet për të marrë më shumë detaje. Përshëndetje Ernest, çfarë si është atmosfera në kampin Kuqezi, mungesat dhe dhimbjet e kokës për trajnerin Silvinho për të gjetur edhe zvendësuesi? Nertil, me thënë drejtën është një ditë plot diell dhe po plot shpresë për kombëtarin shqiptar pasi trajneri Silvinho këtë të martë ka patur dhe po stërvitet me grupin e plot në dispozicion. Të 24 futbolistët e ftuar janë në urdhrat e trajnerit brazilian, i cili sot le të themi që nuk ka asnjë dhimbje koke. Kjo është stërvitja e tretë që prej grumbullimit kombëtarës që ai po zhvillon me djemt kuqezi, por duhet theksuar se të dielën ka qenë një stërvitje më shumë palestër dhe jo zyrtare, pasi ka qenë një pjesë e vogël e futbolistëve të cilët kanë mbaruar angazhimet e tyre më herët me klubet dhe kanë ardhur me njëherë në kombëtare, siç mund të ishte rasti i Yasir Hasanit që ka udhëtuar direkt nga Korea për të qenë pjesë dhe për të bërë sa më shpejt gati në urdhrat e Silvinhos. Por ditën e djeshme ka qenë ditën e hënë, pra ka qenë stërvitja e parë zyrtare ku le të themi që grupi nuk ka qenë i plot pasi 5-6 futbollistë nuk i kanë arritur në kohë për të qenë në urdhrat e trajnerit për vetë faktin se janë aktivizuar ditën e diel me skuadrat e tyre. Por sot, duke nisur nga sulmuesi Mirlin Daku, mbrojtësi Enea Miaj, portieri tjetër Elan Kastrati, por edhe Etrit Berisha janë vendosur në dispozicion të trajnerit dhe pikërisht është një lajm shumë i mirë pasi janë 3 ditë në dispozicion plot të trajnerit për të stërvitur ekipin për ndeshjen kundër Moldavis, ku Shqipërisë i mjafton një pikë për të zyrtarizuar kualifikimin e Europianin e Gjermanisë. Ka hipoteza cilat mund na çojnë Europian edhe me 2 humbje, por gjithsesi një pikë në ndeshjen e parë me 17/9 që do të luhet në transfert në orën 18 do t'i mjaftoj Kuqezinve për të përmbushur për herë dytë ëndrrën për të kualifikuar në Europian. Por gjithsesi edhe nëse kjo nuk mjafton, do të kemi ndeshjen me Moldavin me Ishujt Faroe ndjes 3 ditë më pas në stadiumin Nero Benja me datë 20/9. Gjithsesi për të rikthyer paksa edhe stërvitjes, sot për herë parë është stërvitur me ekipin edhe me sfushori Interit Cristian Aslani, i cili të dilën në ndeshjen me Zikatlet për shkak të një lëndimit let muskulore. Në fakt, ditën e djeshme, ditën e hënë, ajo është stërvitur veçmas, ndërsa sot ka qenë ndër të parët që ka zbritur në fush dhe po stërvitet aktualisht në urdhrat e trajnerëve të kombëtarës, ku duhet thënë se përveç Silvinhos është dhe ndihmësi Hamdi Sali, Pablo Zabaleta, por edhe Doriva. Tre ndihmës të trajnerit brazilian, ndërkohë që nuk mungon as portieri i kombëtarës Ilir Bozhiqi, i cili mund themi në aspektin e mirë është me dhimbje koke pasi Etrit Berisha vjen me një formë të jashtëzakonshme nga ndeshjet e fundjavës ku Napoli humbi përballë Empoli dhe Etrit Berisha ishte një nga futbollistët më të spikatur. Gjithashtu edhe Strakosha ka filluar të marrë minutat e para në Premier League me Brentford dhe është një detaj shumë i mirë. Sigurisht që edhe sulmuesit si Cicaleshi ashtu edhe Mirlin Daku me këtë fundi që arriti të shënojnë ndeshjen e fundit në Rusi me Rubin Kazan. Pra futbollistët e kombëtarë në përgjithësi janë me një formë shumë të mirë dhe për të faktit që Silvinhos e konsideron një ndeshje shumë të vështirë kundër Moldavis, është një nga kundërshtarët, le të themi, që nuk pritet t'i hapë shumë punë Kuqezive në raport me ekipe si Polonia dhe Çekia. Jesi, për posa Aslanit ka futbolistë të tjerë të cilët kanë probleme, le të themi, fizike për shkak të lëndimeve, apo gjithë grupi është në formë përballë trajnerit Silvinhos? Në fakt, grumbullimi kombëtarës ka nisur me një ndryshim në listë pasi mbrojtësi Arlinda Jeti u dëmtua në ndeshjen e fundit në kampionatin rumun dhe do të jetë i padisponueshëm. Menjëherë janë marrë masat dhe është thirrur si zëvendësues Jon Mersinaj nga kampionati kroat ku luan me Lokomotivën e Zagrebit dhe është vendosur menjëherë në urdhrat e trajnerit brazilian. Por gjithsesi duhet theksuar se Silvinhos gjithmonë i ka besuar formacionit fitues dhe krah Xhimshitit që
është edhe kapiteni, por edhe titular i gjithmonëshëm në ekipin Kuqezi, pritet që të rreshtohet edhe Ardian Ismaili, që ndryshe nga grumbullimi i kaluar, është në dispozicion të ekipit, pasi ka marrë minuta me Empolin si titular dhe pritet që ta nisë nga fillimi. Ok, mirë, unë të falenderoj Nesti, do t'jemi në të tjera lidhje, urojmë fat ekipit ton kombëtar në transfertën e Moldavis, vetëm një pik na mjafton për të kualifikuar, në pas kemi dhe ndeshje nda Ishujt Faroe, cila do t'jetë në, do t'kthehet në fest në arenën ton kombëtare. Falenderoj dhe njerë kolegun Ernest Koçi.